Dëmtimet e mëdha të shkaktuara në ndeshjet e fundit në stadiumin Eri Kombëtar kanë bërë që policia e Tiranës të forcojë masat për derbin e kësaj të premteje. Nëpërmjet komunikatës së zakonshme, forcat e rendit konfirmuan masat e shtuara, ku një prej elementëve kryesorë është rikthimi i kartave të identitetit si mënyra e vetme që tifozët të hyjnë në stadium. Për pas kontrolleve të përforcuara për armë të ftohta apo sende të forta, policia saktësoi se pavarësisht zotrimit të biletës, tifozët nuk do të lejohet të hyjnë në stadium pa dokumentin identifikues. Hyrja në Impian do t'indalohet edhe të miturve në moshën 16 vjeç, të cilët janë të pashoqëruar. Një tjetër masë e marrë nga policia pas shkatërimit të tribunave mbrapa portave të stadiumit është se tifozët nuk do të lejohet të hyjnë apo të qëndrojnë në Impian me fytyrën e mbuluar. Ky kusht vlen mbi të gjitha për sektorët ultras, ku të gjithë ata që do të konstatohen se kanë mbuluar fytyrën do të nxirren nga stadiumi. Vendimi ka ardhur mbi të gjitha për të mundësuar identifikimin e tifozëve që shkatërrojnë Impianin e ri. Për afro 160 stola të dëmtuar në ndeshjen Kuksi-Tirana, ku afro 145 ishin në sektorin e tifozëve Bar dhe Blu, policia arrestoi vetëm 4 tifozë dhe procedoi penalisht 16 të tjerë.